Ju përshëndesësh nga studio lajmeve këtu në ABC News, ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Publikohen detajet të reja mbi kompaninë mashtruese Albania të unazës së re. Sipas një investigimi të zërit Amerikës, institucionet shqiptare kanë ndihmuar kompaninë me procedura përpara se të regjistrohej. Rreshtet e pandërprera të Dëborës po sjellin vështirësi në qarkullim. Kamion dhe mjete të vogla janë bllokuar në rrugën e Kombit. Ministrja e Mbrojtjes Xhaçka u ka kujtuar detyrimet firmave të mirëmbajtjes së rrugëve. Arrestohet gjyqtari Roland Hysi dhe psikologja e gjykatës së Fierit Elona Meçani, të dy u denoncuan në mbrëmjen e kaluar nga emisioni Stop në një skandal seksual dhe korruptiv. Mbetet në burg drejtuesi i kamionit ku u kapën 4 kg heroin në portin e Durrësit. 39 vjeçari nuk pranoi të flasë përpara gjykatës, prokuroria dyshon për një grup të gjerë trafiku droge. Një grup i vogël studentësh vazhduan edhe sot protestën e tyre. Ata i paraqitën Ministrisë së Arsimit një platformë në zgjidhje për kërkesat e tyre. Rama paralajmëron, bojkoti i universitetit do të shtyjë mësimin në ver. Nisim tani më gjerësisht me lajmet. Ministra e Mbrojtjes Olta Xhaçka kishte një apel për gjithë qytetarët nisur nga situata e motit të keq që ka përfshirë vendin. Ajo ka kërkuar qytetarëve të evitojnë lëvizjet gjatë 48 orëve të ardhshme. Sipas ministres, 100 mjete borpastruese dhe mbi 2000 efektiv të forcave të armatosura janë angazhuar për të përballuar situatën. Sa i takon akseve rurale të bllokuara, janë akset në zonat e thella malore, kryesisht në qarqet Shkodër, Kukës, Korçë, Gjirokastër, Dibër dhe Elbasan. Aktualisht në të gjitha qarqet e prekura nga Dëbora janë aktivizuar mbi 100 mjete që po punojnë për hapjen e akseve më problematike. Mbi 2000 efektiv të forcave të armatosura të policisë shtetit, punonjës të OSHE-s dhe të shëndetësisë janë në gatishmëri të plotë për t'u gjendur pranë banorëve për çdo problem të vrejtur. Helikopterët e forcës ajrore dhe ekuipazhet e tyre janë në gatishmëri të plotë për të ndërhyrë nga ajri për t'u përgjigjur gjitha problemeve shëndetësore apo kërkesave që mund vinë për bazë ushqimore në të gjitha ato fshatra të cilat janë të izoluara nga moti i keq. Që të minimizojmë pasojat e motit keq i bëj thirrje firmave kontraktore në të gjitha bashkitë që të respektojnë kontratat për mirëmbajtjen dhe zhbllokimin e akseve rrugore në rast të bllokimit të tyre. U bëj me dije të gjitha këtyre kompanive, të cilat mund mos respektojnë kontratat për mirëmbajtjen e rrugëve, se në çdo rast po monitorohen dhe do të penalizohen sipas ligjit. Shtimi i masave të kontrollit nga policia e shtetit dhe disiplinimi i qarkullimit rrugor, sidomos në zonat me rrezik të shtuar, duhet shoqërohet edhe me kufizimin dhe mbajtjen nën kontroll të qarkullimit të automjeteve me tonazh të lartë. Pothuajse i gjithë territori i vendit është përfshirë nga moti i keq me rreshje dëbore dhe shi. U kreu i autoritetit rrugor shqiptar Afrim Qendro dhe drejtori i emergjencave Aki Çako inspektuan rrugët nacionale për situatën e krijuar nga moti në vend. Jemi në një situatë të vështirë dëbore, pothuajse në gjithë Shqipërinë, po më të përqendruara në jug dhe në zonën e Librash Korçës. Kemi rreshje të dëndura. Realisht gjithë akset për momentin i kemi të hapura, nuk kemi asnjë aks të bllokuar. Kompanitë janë në terren, janë duke punuar. Duhet të bëj thirrje për drejtuesit e mjeteve. Jemi në situatë jo normale. Drejtuesit e mjeteve duhet të zbatojnë me përpikmëri gjithë udhëzimet e tjera, autoriteti rrugor dhe policia rrugore në terren, pasi kur themi që duhen goma dimri dhe duhet të lëvizet me zinxhir, duhet të lëvizet me zinxhir. E vërteta është që rreshtet janë të një intensiteti që rrallë herë na ka rënë rasti ta shohim, është punuar gjatë natës, po vazhdon të punohet, e megjithatë, ajo që doja t'i thoja të gjithë atyre që duan të përdorin aksin rrugor nga Elbasani deri në Qaftan apo deri në Kapshtic, është në rast se nuk ka ndonjë urgjencë, mirë është të mos ta udhtojnë, sepse pavarësisht punës që po bëhet, ende kemi segmente ku ka vështirësi, aty ku është malore, pavarësisht se është hedhur krip dhe rër, përsëri ka vështirësi. Kemi kontaktuar dhe jemi në kontakt me prefektët, të cilët kanë organizuar takimet dhe kanë shtabet të ngritura, do të arrijnë ta menaxhojnë këtë situatë, e cila kuptohet që ka vështirësi dhe veta,
kryesisht në zonat e thella malore dhe rrugët rurale janë në pamundësi reale për të zhbllokuar në një kohë shumë të shpejtë. Por si paraqitet situata në këto momente, do të kemë në lidhje telefonike Afrim Qëndro, ndërdrejtori i Autoritetit Rrugor Shqiptar. Mirëmbrëma, zoti Qëndro. Mirëmbrëma. Atëherë, si paraqitet situata në rang vendi për sa i përket akseve, kalueshmërisë së akseve në vend? Atëherë, situata në këto momente është e tillë, po nis nga Korça në aksin në cilin unë jam momentalisht, bashkë me drejtorin e emergjencave, nga Qafana deri në Kapshticë ka rreshje të tëndura të bora, dhe këtu do të udhëtohet vetëm me zinxhir. Gjithashtu Korçë Ersek është e njëjta situatë, qarkullohet me zinxhir. Bobostic Gardh, për shkak të rënies të masiveve të mëdha të Borës, ne kemi bllokuar edhe për një orë komplet trafikun. Nëse udhtojmë drejt jugut të Telen, Kakavije, gjendja tani është më e përmirësuar, e kemi të hapur rrugën, fatmirësisht kemi rreshje të dopta shiu, jo të bore dhe rruga është e kalueshme pa zinxhir. Nëse do të shkojmë në veri, aksi Puk, Qafqel, Fusharës, Qafmali, Urbujani dhe në hyrje Tropojës është e kalueshme me zinxhir. Tamara është e kalueshme me zinxhir. Dhe akset e tjera përgjithsisht janë të kalueshme pa zinxhir, kemi rreshje të bore të dëndura. Unë kam bërë apel gjatë gjithë ditës që përdoruesit e rrugës të kenë shumë kujdes të përdorin zinxhirit në rastet kur kërkohet dhe të respektojnë në mënyrë rigoroze udhëzimet e punonjësve të qarkullimit rrugor dhe sinjalistikën rrugore. Pasi është një situatë jo normale me rreshjet e borës, dhe fatmirësisht deri në momentin që flasim nuk kemi asnjë dëm në njerëz apo në aksidente të rënda me pasoja. Kështu që duhet ta ruajmë këtë lloj gjendje dhe të kemi gjithë kujdes, ndërkohë që unë kam një falënderim shumë madh për gjithë kompanitë e mirëmbajtjes, pasi kanë që ditën e djeshme gjatë gjithë orët natës dhe tani kanë gjithë në terren duke punuar në mënyrë intenstive dhe shumë korrekte, për të vërtetën. Dakor. Por rreshjet e borës janë këto dhe ne jemi në këtë situatë. Dakor, zoti Qëndro, duket se nata do të jetë e vështirë. Ju vetë thoni që jeni në Kapshticë, rreshjet e borës mund të jenë të dëndura, keni marrë masa dhe gjatë orëve të mbrëmjes që të keni mjetet borë pastruese, një staf të shtuar, personel për të monitoruar situatën? Po, janë të gjithë bërëpasuesit janë teren, mjetet e kompanive janë e teren, supervizionet që monitorojnë këtë punë janë teren, jemi në bashkëpunim plot me punojësit e policisë rrugore, të emergjencës civile, unë jam bashkë me drejtorin e emergjencave, prefektët janë në punë, gjitha entet që kanë të bëjnë me këtë situatë janë në punë, jeni 24 orë për 24 në teren, trafik ka jo të madh, ka trafik të reduktuar, ndërkohë që unë i këshilloj mjetet e transportit rënd trailerat dhe mjetet të këtij lloji që në orët e natës ndalojnë, nëse nuk kanë zinxhire të presin gjësin për të vizur. Dakor, do doja një mesazh, e njihni situatën shumë mirë. Ka njerëz që po udhtojnë me makina në këto momente, na ndjekin edhe përmjet valve të radios. Do doja një mesazh për gjithë ata njerëz të cilët janë duke udhëtuar, çfarë thirrje do t'ju bënit, zoti Qëndro, duke pasur parasysh, siç e thash, e njihni shumë mirë situatën e rrugëve në këtë moment. Të zbatojnë me rigorozitet sinjalistikën rrugore, udhëzimet e policisë rrugore dhe në momentet që është e njoftuar që duhet kalohet me zinxhir, duhet sigurojnë zinxhirët, pastaj të udhtojnë, mos ta tolerojnë këtë, sepse kjo pastaj do t'ju kushtoj duke ngelur, duke rishkitur në rrugë, do blokojnë trafikun dhe do të vuajnë pasojat që vinë nga kjo. Gjithsesi në çdo kohë në të gjitha akte ka punojës të mirëmbajtjes të policisë rrugore ku mund të këshillohen edhe mund të marrin udhëzimet për
për të udhëtuar normalisht në kohë. Dakor, zoti Qendro, ju falenderoj për informacionin që sollët në studio. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit dhe medias dhe juve gjithashtu faleminderit. Faleminderit, isha me Afrim Qendro, në drejtori i Autoritetit Rrugor Shqiptar, i cili na solli informacionin më të fundit për situatën e akseve në vend, si pasojë e motit keq një pjesë e tyre janë bllokuar. Por do të njihemi me një tjetër vendim, në fakt janë drejtoritë rajonale arsimore të 5 qarqeve në Gjirokastër, në Librazh, në Puk, në Tepelende, në Përmet, që kanë marrë vendim për pezullimin e mësimit në disa shkolla. Ndërkohë që edhe në disa zyra të tjera arsimore, disa shkolla në zonat malore ditën e sotme nuk kanë zhvilluar mësim. Në total, në rreth 280 shkolla kryesore në rang kombëtar nuk kanë nisur procesi mësimor pas pushimeve. Ministri i Arsimit njofton se në shkollat ku mësimi është pezulluar, orët e humbura do të zëvendësohen në ditët në vazhdim. Ministri i Arsimit deklaron se është në kontakt të vazhdueshëm me krerët e drejtorive arsimore, drejtuesit e shkollave dhe prefektët e qarqeve për monitorimin dhe ndjekjen e situatës në terren. Kalojmë në Kukës, situata është përkeqësuar në orët e pasdites, rreshjet e dëborës të cilat kanë vijuar gjatë gjithë ditës kanë krijuar vështirësi në qarkullimin përgjatë rrugës së Kombit. Shumë kamion kanë mbetur të bllokuar, vështirësi kanë patur dhe automjetet e vogla. Por si paraqitet situata në këto momente, do të kemi në lidhje telefonike Bujar Muçmatën. Bujar, mirëmbrëma, përshëndes. Mirëmbrëma Mirela. Atëherë si paraqitet situata në qarkun e Kukësit? Nuk ka shumë ndryshime nga lidhja e fundit që në orën 17. Gjithsesi, intensiteti i rreshjeve nuk është ulur as pak, përkundrazi, vijon të jetë i lartë në gjithë territorin e verilinjës së vendit. Edhe në këto momente që flasim, trashësia e dëborës në qytet ka kaluar 28 cm, ndërsa në zonat malore tashmë ka kaluar 40 metër. Do të thotë që kemi të bëjmë me një situatë e cila ndoshta mund të përshkallëzohet gjatë orëve të natës, pasi siç është parashikuar edhe nga Instituti i Gjeoshkencës, nuk do të ketë ndërprerje të rreshjeve të paktën edhe për gjatë gjithë paraditës së nesërme. Aktualisht, problematika kryesore mbetet rruga e Kombit, e cila mbahet kryesore të qarkullimit të mjeteve që lidhet Shqipërinë me Kosovën, por edhe pjesë të tjera me qytetet e tjera të vendit. Mjetet e tonazhit të rëndë vijojnë të mbeten të bllokuar nga policia rrugore për shkak të rrezikshmërisë që paraqesin gjatë qarkullimit dhe pengesave që mund të krijohen në qarkullim, ndërsa automjetet dhe autoveturat lejohen të qarkullojnë vetëm me zinxhir. Stacia e rreshjeve që pije në këto momente krijon problematika edhe pas pastrimit të përpastruesve gjatë rrugës, pasi rreshjet krijojnë sërish problematikat e tyre gjatë rënjes. Problematika ka edhe në zonat e tjera që lidhin Kuksin me Peshkotpin, Kuksin me Shishavecin, Kuksin me Hasin dhe Tropojen dhe Kuksin me Fushartin. Ndërsa në zonat rurale problemi themelor që ka të bëjë lidhjen e njësive administrative me fshatrat. Sigurisht që shtabet e emergjencave qoftë në prefekturë, qoftë në bashki janë në gatishmëri, mjetet përpatruese dhe kompanitë që përmasin që kanë mirëmbajtje e rrugëve janë në gatishmëri, po punojnë vazhdimisht, ndërsa për njësitë administrative përpiqet që të ulet intensiteti i rreshjeve për shkak që të ketë efikasitet edhe ndërhyrja në momentin që do të vendoset nga shtabet e emergjencave dhe specialistët e drejtorisë të rrugëve pranë institucionit të përshtatshëm të bashkisë Kukës. Dakor, faleminderit Bujar, isha me Bujar Muçmatën në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Kuksi. Ajo që dihet është që ka vështirësi në kalimin e rrugës së Kombit, mund të vështirësohet situata më tej, pasi pritet që të ketë shtim të rreshjeve dëborës. Kalojmë në një tjetër qark problematik, është Dibra. Në qytet, madje ka arritur tërësia e dëborës deri në 30 cm, ndërsa në zonat e thella është mbi 60 cm. Të gjitha akset kombëtare në këtë qark kalojnë me zinxhir. Do të kemi Nekifetën tani në lidhje telefonike, i cili do të na informojë më tej. Nekit, përshëndes, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëherë si paraqitet situata në qarkun e Dibrës? Po, atëherë gjatë gjithë ditës sotme rreshjet e borës kanë vijuar me intensitet shumë të lartë. Në qytetin e Peshkopis trashësia ka kaluar mbi 30-35 cm, ndërsa në zonat e thella varion nga 60 deri në 90 apo 1 metër. Gjatë gjithë kohës është punuar për të mbajtur hapur akset nacionale dhe është bërë e mundur mbajtja nën kontroll e situatës sa i përket aksit kombëtar Peshkopi-Tiranë. Edhe ai ka patur një bllokim për rreth 2 orë në qafën e Ulzës, ku një kamion ka dalë
ka dalë nga rruga dhe ka bllokuar një segment, duke bllokuar rreth 100 automjete të vogla dhe furgon me pasagjer. Bëhet me dije se tani rreth gjysmore më parë është bllokuar situata dhe është bllokuar ky segment, ndërsa sa i përket aksit Peshkopi-Kukës, deri në këto momente po punohet nga 4 fadroma dhe situata është nën kontroll, kalimi bëhet me vështirësi normalisht me zinxhir, ndërsa sa i përket aksit ura Qerenetit Librasht, kalimi bëhet me vështirësi me zinxhir deri në afërsitë të trenit, ndërsa më tej është e bllokuar. Sa u përket rrugëve rurale, që lidhin qendrat e komunave me qytetet e Peshkopisë dhe të Bulqizës, janë pothuajse tërësisht të bllokuara. Deri në këto momente nuk raportohen probleme me energjinë elektrike apo emergjenca shëndetësore, çka mund të themi se situata është normale. Pritet nga ana e bashkive, Dibër dhe Bulqis, që të ndërpriten rreshjet e Dëborës dhe të ndërhyjet për sa u përket rrugëve rurale. Dakor, gjithsesi akset kombëtare janë të kalueshme me vështirësi dhe në qarkun e Dibrës. Faleminderit, kaloj në Shkodër, sepse edhe qarku i Shkodrës është i përfshirë nga rreshjet e Dëborës. Situata paraqitet e vështirë kryesisht në zonat malore, në rrethin e Pukës ka vështirësi në qarkullimin e mjeteve, në Malsinë e Madhe ka vështirësi në qarkullim, ndërsa mbetet e bllokuar rruga Tamar-Vermosh. Aksi nacional Shkodër-Haniontit është i kalueshëm me vështirësi. Këto kanë qenë të dhënat deri në edicionin e kaluar. Përmëtej do të kemi lidhje Simon Shkrelin në lidhje telefonike, i cili do të na përditësoj me të dhënat më të fundit. Simon, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Mirela. Atëherë si paraqitet situata në qarkun e Shkodrës? Nuk mund të them se është optimiste, duke qenë se rreshtet e Dëborës pavarësisht se kanë ulur në intensitetin e tyre, por temperaturat vazhdojnë të jenë të ulta. Aktualisht në Shkodër, pra në brenda në qytetin e Shkodrës, termometri shënon në rreth -3 gradë, që është një temperaturë shumë e ulët dhe shkakton probleme. Pavarësisht punës që është bërë apo tentativës së punës, se nuk mund të them që është bërë një punë pothuajse e kënaqshme sa i përket mbajtjes hapur të gjitha akseve, sa i përket qofshin ato akset nacionale, qofshin edhe akset brenda, pra rrugët brenda qytetit të Shkodrës, është punuar që është e vërteta, por me vonesë çka ka shkaktuar edhe probleme, ndërkohë gjatë gjithë ditës së sotme ka pas rreshje intensive të Dëborës, por edhe ulje të temperaturave çka kanë shkaktuar edhe në disa vende edhe ngrirjen, pra kanë shkaktuar ngritësa dhe këto e vështirësojnë qarkullimin. Në këto momente që ne flasim ka vështirësi në qarkullimin në drejtim të Hanit të Hotit për shkak se temperaturat janë të ulta, ka vështirësi në qarkullimin e automjeteve të tonazhit të lartë, sidomos në vendin e quajtur Ura e Vrakës në fshatin Grill, për shkak se gjatë ditës së sotme është punuar me anë të një fadrome e cila mund të ketë përshkuar vetëm mund të themi rreth 2 herë mund të ketë kaluar në për këtë segment rrugor, por që nuk është i kënaqshëm puna që është bërë. Po ashtu ka probleme edhe në qarkullim në drejtim të Pukës për shkak të temperaturave të ulta ngritësave dhe rreshjeve të vazhdueshme që kanë rënë në drejtim pra në aksin Shkodër-Pukë. Në shumë shkolla vazhdon të mbetet, siç e kemi raportuar deri tani, vazhdojnë të ketë probleme kryesisht në zonat malore në rrethin e Pukës, në disa shkolla në bashkinë e Vallëtëdes, në disa shkolla të rrethit të Shkodrës, të bashkisë së Shkodrës, zonën e Dukagjinit, por edhe në malësitë e madhe kryesisht në zonën e Kelmendit, ku është edhe në problematike situata për shkak të bllokimit. Vazhdon të mbetet i bllokuar fshati i Thet në zonën e Dukagjinit, por tashmë pas fshatit të Thet është edhe i gjithë Dukagjini, duke qenë se segmenti Shkodër-Dukagjin në vendin e quajtur Mali i Shoshit është i pakalueshëm. Dakor, të falenderoj Simon, isha me Simon Shkrelin, duke se zona e Dukagjinit është e bllokuar nga sasia e Dëborës. Do të shkojmë në Lezhë. Edhe atje ka kryuar probleme në qarkun e Lezhës, sasia e madhe e Dëborës, problemet paraqitura këto kryesisht në superstradën Lezhë-Shkodër. Ulja e temperaturave ka sjellë dhe ngrica në rrugë duke vështirësuar lëvizjen e automjeteve. Është Gjergj Figuri i cili do të na sjellë informacionet më të fundit prej andej. Gjergj, mirëmbrëma. Ka rënë linja me sa kuptoj me Gjergj Figurin në Lezhë.
Siç e tham, ulja e temperaturave ka sjell edhe ngricat në rrugë, kanë rinisur pasdita rreshtet e të Borës me intensitet më të ulët fatmirësisht. Në mirëditë mësimi u pezullua në shkollat e zonave malore, ndërsa në disa fshatra lëvizja e mjeteve ishte e vështirë për shkak të dëborës. Janë këto pamje të cilat kanë ardhur para ditën e sotme nga Lezhë. Nëse kam Gjergjin, më njoftoni. Gjergj, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Mirela. Po, atëherë si është situata në qarkun e Lezhës? Në fakt, situata në minutat e fundit është përkesuar në rrugën e Kombit, aty ku autostrada sigurisht ka bllokime nga Gziçi në drejtim të Kalimashit, pasi një trailer ka rreshitur si pasojë e pranisë madhe të dëborës në rrugë, sigurisht ka bllokuar të gjithë lëvizjen, dhe ndërkohë punohet për të zhbllokuar segmentin rrugor, por bëhet e ditur se policia e autostradave, sektori autostradave, po bashkëpunon me drejtuesit e mjeteve, duke u kërkuar që nëse nuk kanë urgjenca për të lëvizur në drejtim të Kukësit, atëherë të mos të ndërmarrin këtë udhëtim, pasi sigurisht ka probleme për sa i përket lëvizjes. Ndërkohë në pjesën tjetër duhet thënë që rreshtet e shiut kanë përmirësuar kushtet për sa i përket ngritjeve dhe dëborës për autostrada, superstrada në drejtim të Shkodrës nuk ka probleme për sa i përket ngritjeve, ndërkohë që nuk ka as probleme të tjera në zonë për sa i përket rreshteve të dëborës, pasi ato kanë qenë me intensitet shpare të ulët dhe në mënyrë të vazhdueshme ka patur edhe rreshtje shiut që ka ndikuar sigurisht për të përmirësuar situatën sa i përket bllokimit të rrugëve nga rreshtjet e dëborës. Kjo është situata deri tani, në fakt ne do të synojmë të shkojmë drejt Kombit, aty ku është edhe problematika aktuale. Dakor, të falenderoj Gjergj, isha me Gjergj Figuri. Ne do të kalojmë tani në Elbasan, në prefekturën e Elbasanit të shngritur shtabi i emergjencave. Ka patur një lajm i cili ka tërhequr vëmendjen, ajo që ka ndodhur në fshatin Labinot Katund. Një grua ka lindur në qendrën shëndetësore të fshatit, pasi në orët e para të mëngjesit rruga ishte e bllokuar. Do të kem Fatos Alliu në lidhje telefonike. Fatos, të përshëndes. Mirëmbrëma, Mirela. Atëherë do doja dija më tej për fatin e nënës dhe foshnjës e cila u detyrua të lindte në fshatin Labinot Katund në qendrën shëndetësore dhe më tej pastaj raportimin për qarku. Sa i përket këtij rasti, mund të them që nëna dhe fëmia gëzon shëndet plot, pra janë transportuar për në maternitetin e Elbasanit, pra që në orët e para të mëngjesit, dhe sipas informacioneve të marra nga materniteti e Elbasanit, gëzoi shëndet të mirë dhe gjithçka ka kaluar. Ndërsa sa i përket tani situatës së krijuar nga rreshtet e shiut dhe të dëborës, mund të them se gjatë pasditës së sotme dhe në orët e mbrëmjes sërish qarku i Elbasanit është përfshirë nga rreshtet e dendura të shiut dhe të dëborës. Gjatë gjithë ditës së sotme është punuar për të zhbllokuar akset e bllokuara natën e kaluar nga dëbora. Vëmendja natyrisht është përqendruar në aksin Elbasan-Qafan-Kapshtic, i cili ka dhe rëndësi të madhe kombëtare dhe për këtë qëllim ashtu siç edhe u transmetua dhe kronika, domethënë kanë qenë i pranishëm edhe kryetari i grupit parlamentar socialist Aulan Ba, drejtori i përgjithshëm i rrugëve, drejtori i inteligencave civile, prefekti i Elbasanit, pra kanë monitoruar nga afër këtë aks rrugor. Vështirësitë e këtij aksi faktikisht nisin që në Librasht, në vendin e quajtur Kthesat e Morrashit, ku problem mbetet dëbora dhe ngricat. Gjithashtu në këtë vend ka dhe rrëshqitje të gurëve dhe inerteve, sidomos tani me fillimin e shiut gjatë pasdites. Punohet vazhdimisht nga një fadrom dhe punëtor të mirëmbajtjes, por natyrisht që pika më e vështirë e këtij aksi mbetet Qafana. Në këtë vend vazhdimisht bie dëborë dhe për shkak të temperaturave të ulta krijohet edhe akull, ndaj dhe në Qafan janë të instaluar edhe mjete, ka dhe fuqi punëtore që hedhin vazhdimisht kripë dhe skorje. E vështirë mbetet rruga në drejtim të Kafshicës, kështu që qytetarët janë të këshilluar që të evitojnë të themi lëvizjet e panevojshme të aksit rrugor. Sa i përket situatës në bashkitë të tjera të qarkut, mund të them se probleme janë konstatuar në fshatet e Malor, Kukur, Poroçan dhe linia të Gramshit. Po ashtu në Elbasan janë konstatuar probleme në Labinot Mal, në Gjina, Zavalin dhe në Funar, ku rrugët janë kalueshme me zinxhir, pra është punuar gjatë ditës së sotme. Sa i përket Librashtit dhe Trenjas, që faktikisht janë dhe zonat më verilindore dhe ku ka rreshtë të dendura të dëborës, ka më shumë fshatra të cilat tashmë ndodhen nën pushtetin e dëborës, siç janë Polisi, Rajca, Sopoti,
Fushtudeni, Luminku, Stëbleva, e tjerë. E qartë. Mund të them që edhe me vendim të ministrisë disa shkolle janë mbyllur, Po, është marrë një vendim i tillë, të paktën janë 5 drejtori arsimore rajonale, të cilat që ka dita e nesme do ta pezullojnë mësimin. Dakor, Fatusi, unë të falenderoj, kaloj në Korçë, është Daniela Azizi e cila na pret atje, do të na njohë me situatën, edhe ky është një qark i cili është përballur me problematikën e rreshjeve. Raportohet se janë bllokuar disa mjete në rrugët dytësore që lidh Podgorien me rrugët nacionale, makinat nuk mund të lëvizin për shkak të rrugës së papastruar dhe të pakriposur. Daniela Azisin e kam në lidhje telefonike. Daniela, të përshëndes. Po, përshëndetje. Atëherë, si paraqitet situata në qarkun e Korçës? Situata gjatë orëve të mbrëmjes në fakt është bërë më e vështirë, është rënduar për shkak të rreshjeve të borës, të cilat kanë rritur intensitetin prej orës 15 dhe në vazhdimsi. Kjo ka bërë që të bëhet i vështirë qarkullimi i mjeteve në të gjitha akset nacionale që lidhin Korçën me qytetet e tjera të juglindjes, të cilat janë të hapura, por të kalueshme vetëm me zinxhir. Aksi kryesor, Qaftan-Pogradec-Kapshtic është i hapur, por është i kalueshëm me zinxhir, ka vështirësi në Qaftan, në Qafploç dhe në segmentin Korçë-Kapshtic ka vështirësi dhe drejtuesit e mjeteve duhet të jenë mjaft kujdesshëm dhe me patjetër të jenë pajisur me zinxhir tek segmenti që quhet kthesat e Tangonjit, por edhe tek kthesat e Kapshticës, pra në afërsitë të doganës së Kapshticës. Mjaft i vështirë është edhe lëvizja në aksin që lidh Korçën me Ersekën dhe Leskovikun, sidomos në qafën e Qarit, ku trashësia e borës momentalisht ka arritur në 30 cm. Prej orës 17, rruga turistike që lidh Boboshticën me Dardën është e bllokuar. Në një segment të rrugës ka pasur shkarje të masivëve të borës, janë disa mjete borpastruese të përqendruara në këtë segment, por gjithsesi bora bie me intensitet mjaft të lartë dhe nuk është bërë i mundur zhbllokimi i këtij segmenti, pra Darda është e bllokuar, Voskopoja është e kalueshme vetëm me zinxhir, ndërkohë që rreshtet e borës kanë evidentuar problematikën e izolimit të zonave malore, të thella malore të qarkut Korçës, sidomos në zonën e Mokrës në Pogradec, Lekasi, Vitkuqi, Panariti dhe Shtylla në Korçë, zona e Gorës në Bashkinë e Maliqit dhe disa fshatra të thellë në Devoll dhe në Kolonjë. Ndërkohë që problematika janë edhe rrugët rurale të zonave fushore, rasti më i fundit ishte rruga e fshatit Podgorie, një rrugë për 1.5 kilometrash, që administrohet nga Bashkia e Maliqit dhe megjithëse situata e motit, përkeqësimi i motit ishte i pritshëm dhe i parashikueshëm, Bashkia e Maliqit nuk ka ndërhyrë. Po ashtu dhe në qytetin e Korçës, qytetarët ankohen se edhe Bashkia e Korçës nuk ka ndërhyrë momentalisht me mjete bërpastruese dhe as me krip për të pastruar periferinë e qytetit, sepse në qendër është ndërhyrë. Dakor, faleminderit Daniela. Isha me Daniela Azisin, na vëri një panoramë për sa i përket qarkut të Korçës, ajo që vjet re në të gjitha qarqet me korrespondentët e cilëve kemi kontaktuar deri në këto momente është që situata për sa i përket akseve nacionale duket akse të kalueshme, problematike janë rrugët urbane, rrugët rurale, në mes të qarqeve, natyrisht dita e nesërme do të saktësoj edhe nevojat e mëtejshme të tyre. Kaloj në Gjirokastër, edhe atje ka patur problematik, kanë qënë në orët e pasdites, është zhvilluar dhe mbledhje e shtabit të emergjencave për të marrë në dorë situatën e krijuar në këtë qark. Përfaqësues të njësive vendore, drejtuesit kryesor rajonal kanë raportuar për gjendje në terren dhe për izolimin e zonave rurale nga rreshjet e dëborës. Gjithashtu dhe të Bashkinë Tepelen janë të bllokuara disa njësi administrative. Për mëtej do të kemë Orges Sako në lidhje telefonike. Orges, përshëndes. Përshëndetje. Atëherë, si paraqitet situata në qarkun e Gjirokastrës? Po, për sa i përket situatës në qarkun e Gjirokastrës, për shkak të dëborës, fshatrat Golem, Kolonjë, Ticar, Pushpardh, Zhulat, Provgjip, Lesat, Labov, Mundkuq, Tërbuq, rrugët janë të pakalueshme, është një izolim i gjithë zonës, njësi administrative Lunxhëzhi kalohet vetëm me zinxhir për mjetet e rënda, po kështu njësi administrative Antigone është e bllokuar. Në qytetin e Gjirokastrës, zona muzeale është e pakalueshme, po punohet në pjesën e poshtme të qytetit me mjetet që Bashkia e Gjirokastrës ka vënë në dispozicion për të zhbllokuar rrugët e brendshme të qytetit. Ndërkohë në aksi udhëtor Tepelen Gjirokastër, qarkullimi bëhet vetëm me zinxhir për të gjitha mjetet, ndërkohë dhe në Gjirokastër ka kapësie, po njëjta situatë kalohet vetëm me zinxhir. Në Bashkinë e Tepelenit është një situatë po përmirësohet ndjeshëm për shkak se kanë filluar dhe rreshtet e para të shiut. Në administrative Kurvelesh qarkullimi bëhet vetëm me zinxhir. Vazhdon të jetë një situatë vërtet e vështirë për sa i përket zonës së Kurveleshit.
Në Bashkimin e Malie, në territorin e Bashkisë së Malie, situata është përmirësuar ndjeshëm, por kemi njësinë Vuzë, e cila është e bllokuar dhe kalohet me zinxhir. Në Bashkinë e Libohovës, situata është përmirësuar disi, por mbetet e bllokuar njësia administrative Zagori, ndërkohë që nuk ka probleme me energjinë elektrike. Në zonën e Përmetit është përmirësuar ndjeshëm situata për shkak se kanë nisur dhe rreshjet e para të shiut dhe vazhdon po përmirësohet situata. Aksi rrugor nacional përmet Këlsyr, përmet Çarçov qarkullohet me mjetet vetëm me zinxhir. Rrugat me njësinë administrative në përjashtim të Frashit që është e bllokuar, rrugët rurale që njësinë administrative janë të bllokuara, ndërkohë që është ndërprerë energjia elektrike në fshatin Frashës, Dallavan, Urgen, njësi administrative Frashës dhe fshatrat Delvin Lipian, Ogdulan, në njësinë administrative Petran. Trashësia e dëborës në fshatin Frashës shkon deri në 40 cm. Në Bashkinë e Këlsyrës, rruga nacionale në kufi me Tepelen funksionon normalisht dhe nuk ka probleme. Ndërkohë dhe aksi tjetër Stuk Ballaban Këlsyrë qarkullohet vetëm me zinxhir. Dakor, të falenderoj Orges, isha me Orges Sakon. Ajo që kuptuam pra nga raportimi korespondentëve tanë është që ka problematik për sa i përket rrugëve ndërlidhëse brenda qarqeve, rrugët akset nacionale janë të kalueshme me vështirësi, megjithatë vlen Këshilla e Ministres Xhaçka, e cila thotë që 48 orët e ardhshme do të ishte mirë që të evitojmë dhe të shmangim udhëtimet jo të domosdoshme, persona cilët e kanë të detyrueshme që të udhtojnë në këto ditë të ftohta dhe me rreshje dëbore, duhet të respektojnë natyrisht rregullat e qarkullimit dhe të pajisin makinat e tyre me zinxhir. Moti keq dyshohet se ka qenë njëri prej shkaqeve që ka sjellë dhe një aksident tragjik me një të vdekur dhe 2 të plagosur në Lushnjë. Një mjeti BMW ka dalë nga rruga duke shkaktuar vdekjen e një gruaje dhe plagosjen e 2 pasagjerëve të tjerë. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 16:30 minuta në bypassin Pluk-Savër në Lushnjë. Viktima Mirela Sakolli, 42 vjeç, dhe 2 plagosurit Majlinda dhe Batu Salia, 50 dhe 52 vjeç, mësohet se janë të 3 nga Berati. Ata po ktheheshin për në shtëpitë e tyre pas një vizite mjekësore që 50 vjeçaria Majlinda Salia kishte bërë në një spital në kryeqytet. Sipas policisë, mjeti për shkak të shpejtësisë të normave të lejuara dhe lagështirës në këtë segment ka dalë nga rruga dhe ka përfunduar në tokat bujqësore. Përpasoj, një nga pasagjerët gjeti vdekjen e menjëhershme. 2 të plagosurit po marrin mjekim në spitalin e Lushnjës dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Në ndalemin Maqedoni, problemet si pasojë e rreshjeve të dëborës sa vinde bëhen më serioze situata paraqitet në zonat malore, ku qarkullimi është shumë i vështirë dhe ku trashësia e dëborës ka arritur në 10 centimetra. Dëbora e madhe ka kapluar Maqedonin duke e bërë që kjo e fundit të jetë në fazën portokalli. Temperaturat e ulta, dëbora dhe ngrica ka bërë që komunikacioni të zhvillohet me vështirësi në rrugët magjistrale si dhe në viset malore. Një situatë e vështirë paraqitet në fshatrat malore, ku rreshjet e dëborës vështirësojnë qarkullimin. Me të vërtet këto ndihmojnë pak me këto bageret, gjinën, po do beton se rrugës na bëjnë neve. Vështirë është. Këto viset malësore vështirë është. Ne hasim vështërsi çdo natë, me qenë se sot ka fillu të pastroj borën. Me pa për natë për pëzos bërëdis veshalët të në ladë më rëzikësënije. Kompetentët thonë se po ndërmarrin masat e nevojshme për evitimin e bllokimit të rrugëve, por pranojnë se rreshjet e dendura vështirësojnë mirëmbajtjen e rrugëve. Gjendja në gjithë segmentet rrugore të vendit është e rënduar për shkak të temperaturave të ulta dhe rreshjeve intenzive të dëborës. Ka probleme për intensitetin e dëborës, po nuk ka dalesa për komunikacion në tërë territorin e vendit, flasim për rrugët shtetërore. Për shkak të rreshjeve intenzive, tashmë janë vendosur ndalesa në për disa akse rrugore, kurse autoritetet kanë rekomanduar edhe shfrytëzimin e pajisjeve dimërore në për disa rrugë malore. Arrestohet gjyqtari dhe psikologja e gjykatës së Fierit të përfshin skandalin seksual dhe korruptiv të publikuar në emisionin Stop në televizionin Klan. Policia ka arrestuar gjyqtarin e shkallës së parë në Fier, Erland Hysi, i cili u denoncua në emisionin Stop në TV Klan pasi kërkonte favore seksuale dhe rishfete.
Sipas uniformave blu, ai akuzohet për veprat penale të ushtrimi i ndikimit të palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike. Po kështu, mbi gjyqtarin rëndon akuza korrupsionit pasiv i gjyqtarëve dhe i prokurorëve të tjerë të drejtësisë. Hysi u filmua nga kamerat e fshehtë e emisionit investigativ Stop, duke i kërkuar para e favore seksuale një nëne që luftonte për kujdestarinë e fëmijës së saj. Të njëjtin fat kishte edhe psikologja e gjykatës së Firit Elona Meçani, e cila bënte edhe rolin e sekseres, e cila merrte pjesën e vet për 500 eurosh. Të dy të prangosurit ndodhen në drejtorinë e policisë së Tiranës në pritje për të njohur me masën e sigurisë që do të jepet nga gjykata e krimeve të rënda. Pak orë pas transmetimit të videos, edhe prokuroria e krimeve të rënda regjistroi procedime penal për 2 vepra ndaj gjyqtarit të Firit si dhe psikologes të së njëjtës gjykatë. Në lidhje me ngjarjen reagoi të mërkurën edhe Këshilli i Lartë Gjyqësor, duke shprehur shqetësim dhe indinjat për implikimin e mundshëm të gjyqtarit në afera korruptive. KLG nxiti shqyrtimin dhe verifikimin e plotë të ngjarjes nga strukturat përkatëse. Rasti i gjyqtarit të Firit u denoncua në programin Stop mbrëmjen e së martës. Ai u denoncua nga një nënë palë në një proces gjyqësor për kujdestarinë e fëmijës së saj. Sipas denoncueses, e cila pranoi të regjistronte bisedë me gjyqtarin, hysi i kërkoi para dhe raport seksual në këmbim të vendimit gjyqësor. Skënderbeu ka fituar përballjen e parë miqësore në këtë fazë përgatitore që është duke u zhvilluar në Durrës ndaj ekipit të Tiranës. Për te rezultati, trajneri Orges Shej është i shqetësuar për një dëmtim të Devi Bregut që do ta mbajë sulmuesin mbi 3 muaj jashtë fushës. Ju lën shoqërinë e këtij materiali, bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.